E qartë, sipas jush, pse Milara Dojçić, pra ai që organizoi dhe pranoi që kishte organizuar sulmin terrorist në veri të Kosovës, pra në Zveçan, pse ende është i lirë? Po si shdit, Milara Dojçić është njëri i vëqishë dhe në këtë rast është majtë forse vëqishë, e thomë kështë kushtimi se është masha vëqishë dhe momente që do të arrestot Milara Dojçić mund të bije edhe vëqishë dhe e gjithë vendin në Serbi të shkojnë në kaos dhe jo rastisht Vučić e ka falur Radojčićin, e kanë krijuar një lloj për arrestimit të simuluar apo të kamufluar sa për si e faqe dhe në momentin që do të arrestot parim edhe të qesin të gjitha fakte si ishte dit edhe me ligjit në Serbi sa mund të merë një adjukim që mund me një loj akti terrorist, po këtë e din shumë mirë dhe nuk e di s'ka dojnë presin mamin nga Serbia, edhe ministrat e kurtit, edhe opinioni gjerë, e din shumë mirë se kriminelli Radojčić është ai mundot të sjell vetëm dhunë në Kosovë, viktima dhe jo asese paqe dhe na nuk mund të bijem në mashtrimet e tyre dhe lojët e tyre dhe të përveshëm mëngë dhe filloj zbatimi i gjitha marveshjeve në të kundër të në kemi pas si lejt krizave dhe mos kërëjnë huti dhe opinionin të bojnë me kështë lejt deklarata jo do të ketë luft, jo do të ketë sëllëm se asësi nuk lejen ashtë të bashkuat të Amerikës asë na të ketë dhunë si i rastit të bitit kaluar të 24 shtatorit. E qartë, zotë Jerimi, në të po të njëjtën deklaratë të zonjës Gërvalla, ajo shprehet se Banjska e ka dëshmuar më së miri pra dështimin e emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për dialogu me disë Kosovës edhe Serbisë. Pse kjo deklaratë e Gërvallës në përmjet Lajçak? Po, si që dhe mirë, tash edhe ministrat e zotit Kurti jënë të lutë një lojë dojnë ta sëllëmën zotin Lajçak në për pozicionit të tyre, na edime edhe pozicionit zotin Lajçak, edhe punën e tina, nuk kemë që kamit diskutu sanet njën që shien në mëngjesë, zdojnë asin komenti, edhe Lajçak mundot e luj rolin e një pasorit, edime që ka gabime, edhe Lajçak edhe mundot të përgdhejnë në Serbinë, sish e kemi përsëri sajrë, edhe të emisionet e ju, edhe në emisionet të tjera, gjatë interiseve, Serbia e lunë e shfrytëzon rastin me luftën dhe Ukrajinës dhe asesi nuk donë një lloj qetësie në Ballkan dhe e përsërim sa erdhe e den shumë mirë, është një lojtar i mirë për të keq, për çështën e mini Ballkanit që dihet shumë mirë se është aliat i Rusisë dhe një shkëndi e vogël në mini Ballkanin mund t'i kombinoj vetëm Serbisë dhe Rusisë dhe asesi Kosovës dhe çështë mini Ballkanit perëndimor dhe nuk e di pse mund me ra prej e këtyn lloj këto deklarata jo në momentin e mirë dhe jo të përshtatshëm sidomos për çështën e Kosovës kur dihet shumë mirë që ka ngjecje edhe në çështën e bisedimeve dhe në realizimin e gjitha marrëveshjeve.